Sërish ndërur të lëshikuesi me fëpamje të drejt për drejta të shkojmë tani në Palatin e Kongreseve, aty ku Monika Kuremadhi kam bërritur në punimet e konventës kombëtare, ndjekim fjalimin e saj nëse do të shpret për gazetarët para hyrjes në ambjente të Palatit Kongreseve. Zonja Kuremadhi, keni bërë disa propozime në rrjetin tuaj social Facebook për t'i prezantuar përpara delegatëve. Shkurtimisht, cilat janë këto propozime që ju kërkoni t'i propozoni sot delegatëve? Dy propozime, e para vjen për buxhetimin e grave kandidate, të cilën është në kuadrin e një bashkëpunimi që Partia e Lirisë edhe LSI-ja më përpara që kur është drejtuar ka qenë në një bashkëpunim me Westminster Foundation për sa i përket buxhetimit të grave kandidate, pavarësisht se ne gjithmonë kemi pasur prioritet ndihmën ndaj grave dhe vajzave, sepse ne në struktura drejtuese të partisë kemi 50% grave dhe vajza dhe 50% seksi mashkull, por tashmë mendoj që ka ardhur koha që kjo të legjitimohet, pavarësisht po themi preferencave të strukturave drejtuese, mendoj që çdo gjë tashmë duhet të jetë e qartë, që minimumi i buxhetit të kandidatëve gra që do të jenë në zgjedhje për deputet, siç është 30% që janë kandidatë gra, ky buxhetim që është në proces zgjedhor, pra në fushatën elektorale, të jetë në funksion të grave kandidate. Nëse Partia e Lirisë do të ketë kandidate 40%, 50% apo 70%, le të vendosin në funksion të grave kandidate buxhetimin në bazë të përqindjes që kanë për fajësimin e listës. Ndërsa propozimi i dytë është për sa i përket konfliktit interesit. Meqense nepotizmi është shkaku i shkatrimit dhe i rrënimit të një partie politike, unë mendoj që konflikti interesit është shkaku i saj, ku ajo që duat që kam bërë si propozim është që antari i partisë nuk mund të propozojë individ me të cilët ka konflikt interesi. Pra, ka punuar me ta apo punojnë për ta, kështu që në bazë të ligjit konfliktit interesit dhe duke u bazuar në bazë të ligjit për partitë politike, janë dy propozime që në momentin që Partia e Lirisë do të vinë në qeverisje, çështja e emrimeve të jetë të kalojë në bazë të meritokracisë, por edhe duke shmangur konfliktin e interesit. A mund një shembull konkret kush shpreket nga konflikti i interesit, më që keni bërë këtë propozim në Partinë e Lirisë? Nuk kam ndonjë të dhënë, po ta investigoj siç investigova inceneratorët, jam e bindur që do t'i paraprit çdo lloj konflikti interesi jo vetëm Partisë së Lirisë, por kudo tjetër. Me radhë, lutem, ju lutem me radhë. A mund të vendosim radhë? Mund të t'i përgjigjem ISës në fillim. Do të krijoni një fraksion brenda Partisë së Lirisë, pasi Ilir Meta ditët e fundit ka thënë se do të lejojë fraksionet me statut. Pra do të krijoni ju një fraksion me Elona Gurin dhe Endrit Brajmllarin? Unë nuk besoj ke fraksionet. Që t'jemi të sinqert, unë besoj ke vërtetësia e se cilit nga ne. Fraksionin Monika Kuremadhi nuk e bën për të bërë show. E kam thënë dhe vazhdoj të them, jam një gladiatore me taka, nuk kam turp as nga taka, nuk kam turp as të vishëm si grua, sepse jam grua dhe nuk jam burr. Por ajo që dua të theksoj është që betejë e Monika Kuremadhit është një betejë që ka të bëjë me rritje dhe përgatitjen e shumë figurave të reja. Ashtu si sot kemi Erisa Xhiton zëvendës presidente të kandidate për zëvendës presidente, që janë po prap tre gra që kandidojnë, mos haroni, janë tre gra të cilat janë gra të nderuara, kjo do të thotë që vërtet Partia e Lirisë ka elementin civilizus që është gruaja dhe vajza, dhe mendoj që kjo të mos kthehet më në një fasadë, po të jetë në një vlerë të vërtetë, që prodhon politik, prodhon demokraci, prodhon mirëqenie, prodhon vlera, prodhon parime, për të cilat sot ka nevojë shoqëria shqiptare. Ajo çka dua të them dhe që besoj është që aktrimi në politik nuk ju shërben të rinjve dhe të rejave. Aktrimi në politik mund t'ju shërbejë njerëzve momental, të cilët vinë për të përfituar diçka. Zonja Kuremadhi, a mundet një pyetje? A ndjeni keq ardhmë?